Zarë Tanqena ka ardhur, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Po, më pëlqeu Bona tha zhveshu me të kuqe për kombëtaren, un kam një kputucët. Gjithmonë të pëlqen Bona ti... kur vjen. Po, po. Po ta vini re dashurmi, sa vjen fjalia e parë, më pëlqeu Bona tha. Jo, e kishte lidhur me kombëtaren e sotme, pa nuk ka nevojë justifikimet. Nuk ka nevojë justifikimet, e kuptuam. Që ti nuk rrit do pa i bërë një kompliment bonus në gjithë. Rezarda ka veshur kputucët sepse Rezarda ka dëgjuar që urimi i mirë, augur, do të thënë, për mbarësi, duhet të jenë kputucët sa ato me këmbë shënojnë gol. Ja, sa bukur. A kanë pikën të fortë? Po, këmbë kanë. Ja, po. Për të fituar dhe shpresoj që do fitoj sot. E hutuat rezin fare, e hutuat. Rezarda. Hutuan të leshikuesit. Tani ne jemi në fundjavë. Po, dhe ka nisi sot për se dhe pushim. Po. Nisi sot i dhe pushimin. Qëfar do të kemi si kush atmosferik të dim si kemi atmosferën? Atmosfera do jetë një pjesë të dyja ditët e fundjavës. Pjesë e parë me diellë, pastaj vranësira, pak shi. Nuk është shumë e favorshme, e qëndrueshme, por nesër do të kemi diellë në pjesën e parë. Mund të shijojmë detin, por mbetet kjo situata që të hënën do të kemi shi, bor, pak temperatura të ulta, dhe do jetë mesjava ku do të ketë temperatura shumë të larta. Ky ditë e fundit të këtij marsi do të jenë vërtet me ndryshime të luhatshme të mëherë pasershme. Duket do të na surprizoj se po ndahet vërtet stina, dimri nga pranvera dhe ka këto le të themi, e justifikohen këto lloj fenomenesh, por ndjekim edhe detaje. I ndjekim në këto momente nga Rezarda. Për të gjithë teleshikuesit që tashmë janë pranë ekranit të televizionit publik shqiptar, jemi në këtë premte, është ditë e shtunë sot, falni ditë e pushimi sot, doja të thoja. Dhe për ata që kanë planet për të pushuar apo nuk e di ku do të shkojnë, të ndjekin me kujdes çfarë na pret në orën e vijim dhe çfarë do të kemi gjatë kësaj fundjave, por duke bërë një analizë të situatës së kontinentit të vjetër europian, tashmë ky anticikloni afrikan ka orët e numëruar e cili na mbajti përkohësisht më të qëndrueshëm në një pjesë të mirë të Europës, perëndimore të Pellgus të Mesdheut, Italisë, por edhe gadishullit të Ballkanit dhe kryesisht territorit Shqipëris. Pasi për shkak të një masë ajrore të paqëndrueshme e cila po zbret nga Atlantiku drejt rajoneve të Mesdheut dhe do t'jap impakt gradualisht në ditët në vijim, por kryesisht pas ditën e ditës së diel do të ndryshojnë kushtet e motit. Por sot kemi një mot kryesisht me vranësira, cilat janë shtuar në zonën perëndimore, kthjellimet janë në jug dhe në zonën qendrore ku ka edhe prani të mjegullës, ndërsa vranësirat janë përgjatë deri perëndimit dhe në orët në vijim do të kemi shtim të vranësirave pasi kanë hyrë masat ajrore më me lagështirë, të cilat pas ditën nuk përjashtohet të kemi dhe vranësira të shoqërohen me rreshje të pakta, do të jenë kryesisht në skajet jugor dhe juglindor të territorit në zonën e Gjirokastrës të Korçës, nuk përjashtohet të kemi rreshje të pakta, por pjesa tjetër perëndimore do të jetë me vranësira shtresore të larta edhe kthjellime të pakta nuk do të mungojnë. Por temperatura në mëngjes se kanë vijuar sot me një rritje krahasuar me ditën e djeshme, janë regjistruar 2 gradë në veri deri 9 gradë në Bregdet. Gjatë drekës do të kemi rritje, pasi do të ketë hyrjen e kësaj masës ajrore më të ngrohtë, do të jenë rreth 19 gradë në pjesën perëndimore në Bregdet, deri në 14 gradë në pjesën juglindore të vendit tonë, ndërsa në Virilindje Kuksi do të ketë një rritje të konsiderueshme sot, parashikohet rreth 17 gradë. Për sa i përket Kosovës dhe Kosova tashmë është në ndikimin e këtyre masave ajrore më të ftohta kontinentale, të cilat favorizojnë një mot të kthjellët me mjegullësh të fenomeni kryesor në raportin e Prishtinës kryesisht, e ka shoqëruar thuajse gjatë gjithë këtyre ditëve, do të ketë edhe kthjellime, edhe në Kosovë do të kemi sot një rritje të temperaturave të konsiderueshme gjatë drekës, por edhe në mëngjes janë regjistruar 4-9 gradë, dreka do të jetë rreth 14-17 gradë Celsius. Dita e shtunë, nesër pjesa e parë e ditës do të jetë me kthjellime me diell dhe të gjithë ata që do të preferojnë Bregdetin do të jetë kushte të favorshme, por sërish pas ditës do të kemi
kushtim të vranësirave mesatare deri të dendura nuk preashtoj të ketë reshe të pakta, por të mbeten të papërfillshme. Por do të jetë dita më favorshme për Bregdetin, ditën e nesërme do të jetë rreth 19 gradë, 20 gradë në kryeqytet, në Elbasan, qyteti i Sarandës rreth 17 gradë, por edhe mëngjesin do të jetë relativisht më ngrohtë. Ndërsa ditën e diel parashikohet kemi ndryshime, pjesa e parë ditës do të jetë me vranësira dhe këtillime dhe pritet kemi këtë frontin e ftohtë perëndimor i cili do të kaloj në mesnatën e ditës së diel, do të nisin reshit e shiut me stuhi, duke u zgjuar në mëngjes ditë fillimi javës do të ketë reshe shiu, por edhe reshe bore pasi pritet një tjetër masë me ftohtë, do të ketë reshe bore në veri të vendit, në Kosovë, veriu dhe kjo do të sjellë edhe një rënje të temperaturave. Nuk do të zgjasin shumë reshe, do të jetë dita e hënë dhe e martë, pasi sërish të mërkurë kur do të kemi një masë ajri të nxehtë, do të temperatura do të jetë rreth 25-26 gradë, do të ndjejmë vërtet pranverën e vërtet, por deri atëherë do të jemi sërish ditën e hënë së bashku për të parë detajet. Por për ta përmbyllur edhe një herë, një fundjavë relativisht e ngrohtë, pjesërisht e qëndrueshme në Bregdet, dhe zonat veriore sigurisht mbeten më me vranësira dhe me reshje, kështu të pakta jo shumë problematike. Bukur, informacioni i cili do të na vlejë që ta shohim në fundjavë se çfarë do bëjmë me planet tona. Megjithatë, Zarda, mund të themi që në përfundim të këtij muaji ne i rikthehemi asaj dëshirës së madhe për të filluar të ndjerë verën herët, por për të ndjerë diçka kështu paraprakisht me dëshirën e madhe që po afron. Po, për të shpëllu këto shpatulla se na mbeten kështu nga i ftohti. Të shkrim pak, mezi po e presim, unë dua verën. E duhet të ngrohtim, por sigurisht duhen dhe shirat. Pasi muaji e tjetër i pranverës që na ndjek, do të ketë reshe shiu, pritet kemi, por nuk do të kemi të paktën për momentin nuk do të kemi të ftohtë. Ky ftohti që presim të zbresë edhe një herë, të shohim sa do të na zgjasë dhe çfarë impaktesh do të jap. Mirë, Zarta, faleminderit shumë për çka përsollet tek ne. Është shumë e rëndësishme parashikimi i motit në programin ton. Këto e tregojnë edhe shifrat edhe ndjekësit që të ndjeki në rrjetet sociale edhe drejt për drejt në mirëmëngjes Shqipërisë çdo nga hëna të premte në 60 minuta. Faleminderit. Edhe unë falenderoj dhe sigurisht dhe do ta riteksoj, është edhe suporti juaj, mënyra si ne juve më përcjellni mua, sigurisht dhe kjo ka një peshësh rritur. Sinqerisht. Faleminderit. Është vërtet, jo mënyra si më paraqisni. Ka shumë rëndësi. Unë falenderoj. Fundjavë të mbar dhe të urëm gjitha ta që kanë festën sotë në Vruzit, sepse është fest, të gjithë besimtarëve bektashinë, dhe ta kalojnë sa më mirë të gjithë shqiptarët. I urojmë të gjithëve gëzuar një ditë të bukur sotë.